Besim Hajdar Mataj nuk do të jetë më drejtuesi i prokurorisë së krimeve të rënda. Prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku ka caktuar në këtë detyrë kryeprokuroren e Durrësit Donika Prela. Në njoftimin e prokurorisë së përgjithshme thuhet zyrtarisht se emërimi i zonjës Donika Prela si kreu i krimeve të rënda do të sjellë ndryshim në drejtim të rezultateve të ndjekjes penale më të shpejtë dhe më të efikshme të çështjeve me përparësi të lartë. Ndjekja penale e krimit dhe korrupsionit mbetet prioritet i lartë i kryeprokurores. Ndërkohë, Besim Hajdar Mataj mbetet me detyrë në prokurorinë e krimeve të rënda. Ai është një nga prokurorët e çështjes nënhetim nga ish-ministri të Brendshëm Sajmir Tahiri. Burimet bën të ditur prej BC News gjithashtu se Donika Prela në prokurorinë e Durrësit ka pasur në dorë dosjen e hetimit nga ish-prokurori të përgjithshëm Adriatik Lalla, dosje e cila nga Durrësi ka kaluar për kompetencë pranë prokurorisë së krimeve të rënda. Ndërkohë, vendin e Donika Prelës në krye të prokurorisë së Durrësit do ta zërë Anila Jella. Prela është prokurore karriere dhe mori drejtimin e prokurorisë së Durrësit pak muaj më parë pas ardhjes së Arta Markut në krye të organit qendror të akuzës. Ndërsa Besim Hajdar Mataj ishte emëruar në krye të prokurorisë së krimeve të rënda me firmën Adriatik Lallës në maj të 2016. Më parë ai ka qenë prokuror në Tropoj dhe Kruj.